po kërkon që të heshtën zërat kundështues dhe të konsolidoj pushtetin e saj pa kontrol. Por të dashur koleg deputet, rreziqet e këtij propozimi shkojnë për te mbytjes së fjalës e lirë, duke i hap rrugë ashtu edhe autoritarizmit dhe cenzurës. Këto ndryshime dekurajojnë gazetarët të raportojnë për çështjet me interes publik, nga frika e hakmarrjes shtetërore, cilën e kemi pa disa herë. Për më tepër, kontrolli shtetëror i medias minon edhe aspiratën e Kosovës për integrim në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian e vë theksin e veçantë në parimet e lirisë së shprehjes dhe pluralizmin e medias si element thelpsor dhe kyç i demokracisë. Pra, duke kërkuar të kontrolloj mediat online, qeveria po u dërgon një mesazh të qartë partnerëve tanë evropian se nuk jemi të përkushtuar të i ruajmë disa vlera për cilat është punuar gjatë. Partia Demokratike e Kosovës i bën thirrje qeverisë që ta rishikoj e ta rishqyrtoj propozimin e saj për të kontrolluar median online. I bëjmë po ashtu thirrje që të dëgjohen zërat e gazetarëve dhe të respektohen parimet e demokracisë. Të tërheqin këtë listë rrezikshëm para se të bëhet vonë. Të nderuar deputet, tashmë keni qartë se aparati shtetëror do të përdor lehtësisht kundër secilit medium online në nënkërcënimin e gjobave të mëdha deri në 40.000 euro, gjobë kjo që mund të arrijë ta mbyllë secilin medium online i cili operon në Republikën e Kosovës. Pra, projektligjë është vazhdimësi e qasjes armisore të partisë në pushtet levizjes vetëvendosje ndaj medjave dhe vetë gazetarve. Një aspekt tjetër që duhet përmendet e që është përmendur edhe dje nga përfaqësuesi ynë në komision, ka qenë që projektligjë dobëson Këshillin e Medjave të Shkruara të Kosovës që përbëhet nga përfaqësues të medjave, ndërkohë që fuqizon një organ administrativ shtetëror si KPM-ja, antarët e së cilës zgjidhen nga partia në pushtet. Pra, KPM-ja nga 7 antarë sa ka pas me ligjin e vjetër, me ndryshimet cilat i ka propozuar qeveria parashihet që të rritet numri antarëve në 11, dhe kjo rritje është e parësueshme përkundër përpjekjes së djeshme të zëvendës kryeministrit që të arsyetoj se rritja e numrit të KPM-s do të antarëve të KPM-s do të arris edhe pavarësinë e këtyre medjave. Prandaj ne shohim me shumë shqetësim dhe kjo tendencë e kësaj qeverie, e cila tash e 3 vjet intimidon, tenton të kapë, të shantazhojë, të kontrollojë gjithçka, është natyrisht është e frikshme dhe për këtë kemi folur disa herë. Ajo çfarë kemi parë gjatë këtyre 3 viteve nga partia e cila ka pushtetin absolut në vend dhe tashmë raditet si qeveria e dytë më e gjatë në Kosovë, konkretisht kanë qenë kapje institucioneve në shkrimet e tyre, siç bën së fundi me biografinë e Jakup Krasniqit, duke përdorur formën më skandaloze të prezantimit të biografisë së një ish drejtuesi të lartë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Prandaj po e ripërsëris edhe një herë që zgjedhjet sa më të shpejta do t'ja ndalin rrugën e keqe që e ka nisur kjo qeveri, duke tentuar të shkatërrojë çdo gjë që është ndërtuar për vite të tëra.